Ndriçimi është njëra prej taksave që qytetarët dursak e paguajnë rregullisht, por ndriçimi publik mbetet për fat të keq një koncept ende i panjohur. Kjo pasi më shumë se 50% e projektorëve ndriçues kanë dalë jashtë funksioni. Aksi kryesor i Shkozetit është pikërisht njëri prej më problematikëve në qytet për sa i përket ndriçimit. Pavarësisht faktit se bëhet fjalë për një investim të ri me më pak se 10 vjet jetë, pjesa dërmuese e projektorëve nuk funksionon, duke zhytur në errësirë një ndër lagjet e cila numëron mbi 20.000 banorë. Por problemi është për fat të keq i pranishëm në çdo lagje të Durrësit. Madje edhe lagje numër 1, e cila konsiderohet si pjesa elitare e qytetit, ka probleme me mungesën e ndriçimit, por nuk janë vetëm qytetarët, por edhe bizneset, ato që paguajnë rregullisht taksën e ndriçimit, takse cila nuk i kthehet atyre në formë shërbimi nga ana e bashkisë. Aktualisht, një familje dursake pagua në një vit 200 lekë të reja për ndriçimin. Biznesi i vogël paguan një detyrim vjetor për 1500 lekësh, ndërsa biznesi i madh paguan 3000 lekë. Por të gjitha këto të ardhura duket se nuk mjaftojnë për të larguar përfundimisht terrin nga rrugët e Durrësit.